Shkolla Shqipe në Boston organizoi në datën 11 qershor një piknik për të festuar përfundimin me sukses të vitit shkollor 22-23. Ky aktivitet u zhvillua në parkun e bukur të Hampton Pond në Milton. Ky park i madh i gjelbër me pendi që ndeshëshe lojrash ofroi një ambient argëtues për gjithë nxënësit dhe familjarët e tyre për të luajtur, biseduar në shijimin e gatimeve tradicionale. Atmosfera e piknikut ishte këzuar dhe relaksuese për kënaqësitë e gjithë prindërve dhe familjarëve të tyre. Nxënësit e shkollës shqipe kishin përgatitur një program të shkurtër me pjesa dhe këngë kushtuar fesës së abetarës dhe gjuhës shqipe. Gjithashtu dora një artiste pikturoi fytyrat e vogla të fëmijëve me karakteret e tyre të preferuara.